shpullën e Jozit ndaj Gjestit mbrëm në Big Brother? Jo, nuk shoh ato. Nuk e sheh fare Big Brother? Hiç fare. Rapa tapa rapa tapa tapa tapa. Si u pëlqej. Pse nuk pëlqen do do Jo, ke jo, jam burrë i vjetër, to janë për t'rit. Po, e goditin shpulla, si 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 e As e di fare, bëjnë çfarë dojnë ato, çfarë s'bëjnë. Çfarë s'bëjnë ato? Ato gjithë i kanë bë. Gjithë i kanë bë. Janë sha, janë rraf, janë bë kështu, janë bë kështu, gjithë kështu. Po tjetër jo, ë? Nga të tjerë. Un un sa sa një sa sa një gjë kështu, tapa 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 tapa. Ik luj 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 lojna kompjuter. Lu kompjuter çfarë lojnë është lu? Ë Murlan kështu me do Do t'i shohin shqiptarët njerëzit, do t'i shohin do lloj Sipas dëshirave, sipas dëshirave, kush i pëlqen, kush s'i pëlqen. Mu s'pëlqen. Po ju vetë, a do ta pranoni një shpullë për shembull të godasi dikush me shpullë për 100.000 euro? 100.000 euro, 100.000 euro, e majmë kurriz dhe hyp mal Dajtit, 100.000 euro. Çfarë do të shpullë rrugës? Çfarë do, edhe me shpullë rrugës? E mirë, mirë. Rapa tapa rapa tapa tapa tapa. Si u pëlqej.